Mirëmbrëma të nderuar shikues. Situata politike dhe e sigurisë në Shqipëri, në vend se të qetësohet dhe stabilizohet pas dekretit të presidentit të Shqipërisë, po tensionohet dhe me tendenca të radikalizmit. Lidhur me këtë situatë, do të marrim mendimet e mysafirëve tonë. Përveç dy debatuesve të mi të rregullt të fokusit javor, me mua sonte është edhe teologu Bajre Sejdiu. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se gjen fendret. Avokati Vim Jegashi Bityqi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se gjen. Dhe politologu Belol Beçaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Lidhur pra me temën e parë, dashur shikues, do të diskutojmë për situatën në Republikën e Shqipërisë. Do i ndjekim disa sekuenca nga krerët e këtij shteti dhe do të kthehemi në studio. Në Republikën e Shqipërisë ka vetëm një institucion i cili shpall zgjedhjet. Dhe ky institucion është presidenti i Republikës. Mos u lodhni kot duke shpikur institucione të tjera. Vendimet e tij i gjykon vetëm gjykata kushtetuese. Sigurisht, unë nuk ndaloj asnjë që t'i çoj çështjet në gjykata administrative, në kolegjet zgjedhor, po duan edhe në gjykatën e rrethit s'ka parit, kjo është çështja e tyre. Po zgjedhje në Republikën e Shqipërisë nuk ka dhe nuk do të ketë pa dekretin e presidentit. Një akt që politikisht është vetvrasje. Ligjërisht është nul, nuk ekziston dhe moralisht është turp si s'ka më turp. Një gjë është e sigurt. Do apo s'do Saliu. Do apo s'do Iliri. Do apo s'do Lulzimi. Do apo s'do Filxhani. Zgje do mbaje në 30 qeshor. Dje Ilir Meta ka shkruar fatin e ti si i president që e ka humbur të drejtën të qëndrojë në atzyrë. Nuk më takon as mua të gjykoj vendimin e presidentit. Ndonë se më shtes plotësisht. Politikisht unë mund të them që zgjedhjet moniste nuk janë zgjedhje. Politikisht unë mund të them se vendimi kushtetues dhe i përgjegjshëm i presidentit i shërben njerëzve dhe interesit publik. Në kushtet e sotme nuk ka asnjë mundësi që vullneti popullit të diktoj parlamentin dhe qeverisjen përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. As me 30 qershor, as me 30 korrik, as me 30 gusht. Jo për para se të largohet Edi Rama nga kryeministër, dhe jo para se Vangjush Dako, Damian Gjiknuri, dhe 10 funksionarë socialistë dhe bashkëpunëtorët e tyre të botës së krimit të dalin para drejtësisë për vjedhjen e zgjedhjeve, për shkatrimin e themelit të rendit demokratik. Kjo situatë e krijuar në Republikën e Shqipërisë nuk ka kaluar faktikisht pa marrë edhe vëmendjen e vendit tonë. Shkojmë dhe i ndjekim mendimet e qytetarëve se çfarë mendojnë lidhur me situatën e krijuar në Republikën e Shqipërisë dhe kthehemi në studio të komentojmë ato. Po, kështu mendoj sa ku mujtoni mi përcjellë në ngjarjet në Shqipëri, po dhe protestat që u bashkën ndryshisht kanë do protesta jo njerëzore. Kishte një dhunë të tepruar. Po dhe fjalurin që përdor kë Lulbasha dhe Sali Berisha nuk i përkisin një fjaluri të politikajve, po. Edhe mendoj se Edi Rama kështu e ka një përkrarje të madhe në Shqipëri dhe mendoj se prapa i do del fitimtar. E çka mendoni që mund bëhet nëse nuk arrin kompromis për datën e zgjedhjeve, pozita me opozitën? Po mendoj se Edi Rama e ka fuqinë ta shkarkoj presidentin. Gjithsesi se mbasi që i ka 70% parlamentit, shumë lehtë ka atë punë. Unë mendoj që zgjedhjet në Shqipëri patjetër duhet të bëhen, por të bënë në asocion edhe me opozitën, se njëtën probleme kanë pasë edhe viteve decenjëve të kaluara opozit, kur edhe partia demokratike ka bërë kompromis. Pa tjetër që partit politike do të me ditë që do të me bërë kompromis në të mërët veti. Vëllohë, si në Shqipëti, si të na një bërlëg,
Se së përmë i me thonë në rësh. Edhe që është përdo kënë gjarjet atje? Katastrofë. A menon që ka me posë zgjedhja atje? Kanë me arritë dakord me posë zgjedhja? Pa, në herë s'kanë qarë, vesh atë zgjedhë flesht të bëhën të ta të na, njëjtë. Po, së tutë në valoj, asë pas posë edhe për politikantë. Ata ata vesh për veti, për një gjonë të jetë që në të bo. A pi për cilë në gjarë e në Shqipëni? Shumë pak i për tjeles. A menon që opozita me opozitën kanë me arritë me posë zgjedhja në Shqipëni? Isholla bujnë zgjedhjeve, s'besa i nëla, kërgjë për ty nëse, s'ka kërgjë e si ta. Pa i këtu pak ma në rëshë, se në Shqipëni, ati në Shqipëni është pak ma... Qështë duke të Shqipëni? Në Shqipëni, qështë ka më të duke, se sa vjetë edhe kërgjë. Shumë e mundim shumë është. A kanë me arrit në i marveshës? Deri sa të jenë ata njerët e në tokës, aty s'ka kërgjë. Është shumë shtirë, si në Kosovë, si në Shqipëni. Njerëzit e në dokës ku punojnë aty është katastrofe e popullit. Ishin këto mendimet, disa nga mendimet e qytetarëve, sa i përket situatës politike dhe në Shqipëri, por këtë do doja ta filloja me profesorin. Profesor, doja të pyesja si ta kuptojmë idenë e presidentit Thaçi për bashkimin kombëtar të Kosovës mes Shqipërisë, kur përçarjet mbrenda kombëtare atje po eskalojnë nga dita në ditë. Po i dëgjuam liderët në Shqipëri, i dëgjuam edhe qytetarët tanë për ngjarjet që po zhvillohen atje, dhe se po është në paralajmërim ishte pyetja se cilat janë pasojat e mundshme të situatës që është krijuar në Shqipëri. U mendoj se gjithë ata që janë njohës të politikës dhe politikë bërjes janë të vetëdijshëm se politika është në funksion të tejkalimit të kundërshtive, të kundërthënieve. Ajo është aftësi, shkatësi, dërvjetësi që i lidhë të ndryshmet dhe kundërshtit, me që retorikën që e pamë nuk ishte në funksion të tejkalimit të kundërshtive, mendoj se leadershipi politik në tërsi në Shqipëri nuk është në lartësinë e përgjegjësisë së duhur, aq më tepër kur nuk është vetëm pyetje, vetëm retorika, por kemi edhe sjellje të cilat janë të natyrës degraduese, mbase edhe shkatimtare. Por nëse kërkojmë përgjigje të sakt, para sa kemi mundësi nga kjo distancë kohore, të supozojmë se çfarë mund të ndodhë dhe cilat mund të jenë pasojat e mundshme të kësaj situate, mendoj se është mirë që t'i analizojmë nga disa kënde. Para se gjithash, nëse situata e krijuar radikalizohet, nuk përjashtohet mundësia që ti shohim disa skena të viteve 97-a edhe Hoxha dhe unë kemi qenë në atë kohë në Shqipëri dhe fatkesisht përvojat që kemi nuk jenë të mira dhe kjo është një vërtyrë e keqe për fatin e Shqipërisë që do të thotë se mund të eskaloj edhe situata e sigurisë edhe ma tjepër, që kjo ka të bëjë mandej me cënimin e lirive dhe drejtat njeriut, atë botë patje dhe viktima, dëshërojmë që ne së paku të dërgojmë një mesazh dashamirësie që të te kalohen ato smirat të cilat janë pjesë të ndoshta urrëtie personale dhe mos marrëveshjeve që kanë bënë me karakterin puro politik dhe pasojat e mundshme që mund t'i paramendojmë nuk janë vështirë të stigmatizuara për faktin se nëse shohim si skena dhe kjo do të vazhdoj me siguri deri ka fundi i qeshorit e ndoshta dhe në vazhdim të korikut, atër realisht Shqipëria duhet të llogaritë se ka humbur një sezon turistike. Ndërkaq thyrat më të mëdha në ekonominë e saj i pret nga turizmi dhe nëse
kemi një munges 1 apo 2 miliard të hyrave në Shqipëri në një buxhet që i kanë 4.5 apo 5 miliard, besoj se është një humbje e madhe në kuptimin ekonomik, ka shi rrezikimit të vazhdueshëm të lirisë dhe drejta të njeriut. Kjo është një, vetëm edhe 2-3 elemente që janë shumë të rëndësishme. Ne mbrëm pam disa debate që ishin të orientuara më tepër rreth procesit të vazhdueshëm të negocimit me BE-n dhe gjithsesi u pa që Bashkimi Evropian nuk është i gatshëm ta parafroj Shqipërinë kuadrit të këtij procesi dhe me siguri çështja e vazhdimit të negociatave do të shtyhet jo vetëm në tetor, por nëse vazhdohet kjo tendosje e raporteve në Shqipëri, çështja e procesit dhe kandidaturës potenciale besoj se do të shtyhet edhe më tepër dhe që është shumë e rëndësishme. Mendoj se me këto skena, me këtë retorik, realisht Shqipëria pa pas kufar nevoje po rrezikon mbështetjen e faktorëve kryesorë ndërkombëtar dhe mos harrojmë, Shqipëria është sot shtet i NATO-s dhe në këtë situatë mendoj se është një gabim fatal. Dhe e treta që është për ne shumë e rëndësishme, unë konsideroj se derisa shqiptarët janë të përqarën brenda, ideja të cene parashtruat si pyetje në fillim të presidentit Thaçit për bashkimin kombëtar që ishte në mesin e se disa opcioneve që i ka përmend deri më tash, realisht me këto pamje të përqarjes brenda shqiptarëve në Shqipëri, po shihet se vaj slogani i vasopashës se feja shqiptarë nuk është kisha xhamia po shqiptaria, kur kemi shqiptarin në këtë gjendje, u mendoj se vetë ideja bashkimit kombëtar po kompromitohet nora. Dhe derisa kemi kësi sjedhje, mendoj se ne vetëm sa po i largohemi njëri tjetrit, vetëm se t'i bashkohemi njëri tjetrit, dhe pikisht për këtë mendoj se është mirë që të diagnostifikohen gjitha pasojat e mundshme në kuptimin e largimit të njëri tjetrit, vetëm se që të ndërbirin veprimet e politikanëve të përgjeshëm që t'i stabilizojnë kundërshtit në kuadrët të shtetit, të cilat ndikojnë edhe motivojnë gjithë tjerët që t'jenë unikë. Në një situatë mos funksionimit të unitetit brenda Shqipërisë, mendoj se edhe ideja për bashkim kombëtar po kompromitohet pikërisht nga ata të cilët duhet të jenë kushtimisht ta them magnet për unifikim të interesit të përbashkëta kombëtare, dhe mendoj se kjo do të ishte një nga arsyet që çështja e Shqipërisë mos të trajtohet vetëm brenda pasojave në Shqipëri, kështu atyre dy që i përmenda pak më parë, po të trajtohet edhe nga pasojat e mundshme që ka të bëjnë me shqiptarët që janë në Kosovë, në Maqedoni, në Maltëzi edhe në diasporë. Prandaj do të ishte mirë që gjitha këto të kemi parasysh dhe të nxjerrim një konkluzion i cili është në funksion të stabilizimit, të tekalimit të gjendjes dhe racionalitetit, nga se politikani e kryen misionin e vet vetëm nëse të kalon problemet dhe kundërshtit. Të kalohet kjo gjendje. Po kjo nuk është çështje një akti. Domethënë, ne kemi realisht aty dallime jo natyrës ideologjike. Nuk është një pyetje tash ti pikpamja sa jemi të majtë apo djatë. Unë mendoj se problemi kryesor tash në Shqipëri është që gjithë e kanë një ideologji që identifikohet me dhe ekskluzivisht me pushtetin. Domethënë, prandaj unë mendoj se çështja e pushtetit gjithsesi është një nga misionet dhe funksionet e partive politike, qoftë në pozitë apo opozitë, por partitë politike nuk e kanë vetëm këtë mision. Dhe më lidhë të them me qënë se pyte, ne zakonisht në studime politike i analizojmë dhe sugjerojmë elementet pozitive të funksionet e partive politike. Po, jurën do të që, për shumë ka dhe tori që janë, si që është Thomas Jefferson, i cili thekson se partitë politike mund të promovojnë edhe konfliktin i cili realisht e grys unitetin kombëtar. Dhe kjo përndohë pikrisht në Shqipëri. Një autoritet tjetër i cili është marrë me çështën e ideologjive të partive politike, si që është John Stuart Mill, thotë që në disa rrethana shtypin lirinë që përndohë realisht sot. Dhe më thonë, dhe në këtë kuptim edhe
e prek ndërgjegjen individualitetit. Pra, liria është një koncept shumë i rëndësishëm në kohën e liberalizmit dhe individualiteti është bira kryesore e shoqërisë liberale. Ndërkaq kjo që po shohim, që dëgjuam, është cenimi drejt për drejt të këtyre faktorëve, prandaj është mirë që ta kemi një rishikim të përgjithshëm i cili e rirështon të procesin me energji pozitive për të kalimin e gjendjes së cilës është në zgripës të autizmit të përgjithshëm. Shumë qartë. Dalim të ju, avokate, më tregon a është vendimi i presidentit antikushtetues edhe vendimi pa zbatushëm, ashtu si që thotë edhe majoranca? Pika, por, konsideroj se veprimin që ka bërë Ilir Meta nuk njof në shoqëritë parlamentare, si quen, që ta këtë bërë dikush. E kjo përmendimin tam është antikushtetues, nga se Ilir Meta, brenda mandatit të ti kushtetues, ka pas që brenda mandatit të ti 4 vjeqarë të caktoj, dhe më thonën, si pas rendit si vjen, edhe zgjedhjet lokale, qoftë ato parlamentare. Mandej po kjo Ilir Meta, kryetari Shqipërisë, ka bërë një zhdekretim, si përquhet, dhe këtë zhdekretim e ka bërë pikrisht, sepse në këtë situatë juridike nuk di sa mund të kuptojnë të tjere, të cilë nuk kanë qasje në lëmin e drejtësisë, e ka bërë nga se një kryetari shtetit, i cili është njëkohësisht edhe kryetari këshillit të sigurisë kombëtare, është edhe komandant suprem i forcave të armatosura, edhe vetë figura e kryetarit të shtetit në shoqëritë parlamentare ka figurën i cili tregon unifikimin e të gjitha subjekteve politike. Kjo me këtë veprim, për mendimin tem, konsideroj se ka bërë një veprim subjektiv, nga se ka bërë këtë dekretim, ma dje përmendi edhe Beluli, i kom përcjellë edhe deklarimet e shteteve të mëdha, të cilat i përcjellin ngjarjet politike që zhvillohen në Shqipëri, po e përmendi këtë rastin e ambasadorit amerikan, i cili natyrisht është një shtet me një ndikim shumë të madh në gjithë botën, i cili në një mënyrë të frustrueme, si habitur për këtë veprim që nuk po e njeh, apo ndoshta unë s'ka mujtë i përcjellë të gjitha proceset e tjera që ka ndodhur me kryetar, por nuk e njeh historia e shoqërisë parlamentare. Kjo është antikushtetues dhe pikrisht Ilir Meta ka shfrytzuar, na i thojmë juristat, i thojmë vakumin ligjor, nga se gjykata kushtetuese në Shqipëri ekziston, mirë po çështja është sepse për shkak të vettingut ende nuk është kompletuar. Po, këtu është problemi. Do të thonë ajo si gjykatë ekziston, po problemi nuk ekziston funksionimi i saj. Edhe në këtë rast ai e ka shfrytzuar, nëse mund të them, në vend që ai të mendoj që të tjerët nëse keq përdorin, ai të ketë vëmendje, ai e ka shfrytzuar këtë vakum ligjor edhe e ka bërë zhdekretimin. Madje duke arsyetuar se mund të ketë kaosje, mund të jetë përplasje civile etj. Etj. Dhe madje në një farë mënyrë duke u kuptuar sepse ai del, domethënë, më shumë me këtë veprim i implementon kërkesat e opozitës të cilat janë edhe përmishti zgjedhjet edhe në anën tjetër atë veprimin që po e bojnë që mu po më të meron edhe jena ludhë më prej tyne, Roma ik, dërisa njëri o zgjedhë pavarësisht, së përdu me bo anime politike, mirë po është mundësia votës kur vje koha edhe sepse nuk e ka morë si monarka ty, është vota e cila nesër e të regon a du të me ik apo jo. Pra ndaj përgjigjen tonë në ura, unë konsideroj si një ose ligjit saj ka bërë një veprim antikushtetues, edhe për të funksionon të gjykata kushtetuese me gjyqtor mbrenda, do të mundej komisionet mbrenda parlamentit ta iniciojnë këtë çështje, ta qeshin në parlament dhe mande parlamenti si institucion ta iniciojnë të procedurën në gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese do të vendoste shumë shpejt lidhur me këtë veprim të ti, a është antikushtetues apo së. Pra ndaj një lider i tillë me shfrytzu një vakum bie në kundërshtim me vetë mandatin që e ka. Kjo është opinioni im si avokate. Po, para se të kalit të uqa... Dyshimin, nga se i njëti e ka bashkëshortën
që në ato aqmoj si një grua, a cila është mjaftë e zonja, njaftë edhe personalisht, Monikën, mirë po vetë fakti që jeton me te, nënkupton edhe ajo është borës e një subjekti politik në Shqipëri, mund të ketë, dhe me thonë, lem të nënkupton që mund të ketë anima. Ndë imaginoni kjo si duket në, po mendoj, në sferën e lëmisë ndërkomtare. Edhe më ndej pse më lodhe vërpjante dhe me bo takime dhe me ogu që Shqipërinë me afru sa ma ofër, kur i shohin gjithë këto përplasje që ndodhin mbrenda vetë lidarve. Si pas gjitha këtyne rrethanave, sa ka bazë juridike për shkarkimin e presidentit? Unë me ndova se me vetë fakti që vetë ka bo degratimin, a i ka bazë juridike edhe me u shkarku, mirë po thash që pikrisht të problemi, këtë problem për njëfë ka edhe Beluli që tash për momente në Shqipëri nuk kem gjyqtar brenda gjykatës kushtetuese për shkak të fitimit të kuq që e vënë. Edhe ka shfrytzu këtë vakum. Prandaj nuk mund të them, mirë po e përmend edhe profesorit që tash kanë këtu të çështja turizmit, po e godasin vetveten, mirë po ne kam edhe shqetësimin si shqiptare, sepse deshtëm s'deshtëm na syti kem gjithmonë të shteti jam, çfarë përplasje që ka do ndodhë me 30 qershor, derisa pozita është shumë e vendosur se do të mohën zgjedhjet, kryetari nonën tjetër ka që degretu, opozita kënina e shofëm, alamet lider në përruk që mu më trishtojnë të themë, kështu që të shofëm pas datës 30 qershor që pëndodhë. Po, betët shijet. Hoxh, islamin të menë, synime ka paqen dhe në gjarje që i pam në vejem, kanë qenë dhe vejem faktikisht, shmange nga rruga e vërtet e Zotit. Si të këthejnë shqiptarët në paqe dhe unitet në këtë rast? Pas që jemi duke folë për rastin konkret, për qështjen e problemeve dhe të razirave të fundit të Shqipëri, për thëmë se më të vërtet humbja e besimit dhe largimit të njerëzve nga institucionet e veta, ose ato më mirë themi partit politike, kemi pa që ftohja e njerëzve nga këto veprimet të partive, ka që deri tek një problem i asaj ripërsëritjes së degradimit besimit njerëzve në epilogun ose zgjidhjen e problemit prej partive politike. Që që tha profesori më herët, tha politikan është ai që mundet të te i kaloj problemet politike. Andaj nuk përshofim në i zgjidhje të mirë ose konkrete prej liderve kryesor të partive politike në Shqipëri dhe nuk shohim asfar shenje që ka ndo një shenjë të mirë që do të kthehet paqja dhe stabiliteti. Fatkesia më e madhe kishte më qenë nëse në përsëritet neve vitin 97 dhe me të vërtet është një problem shumë i madhë sepse inatet dhe cinizmet personale e më fut në ato instancat më të larta të partive politike dhe pastaj ajo që po thu ti ndërtimin e paqës është e fështirë të arrijet një gjë e tillë. Islami dhe besimet në përgjithësi të rasin e paqë dhe unë mendoj që këtu duhet luaj rol pak edhe shoqëria civile më shumë në Shqipëri, por njëkohësisht edhe bashkësitë fetare. Sepse deshtëm apo nuk deshtëm, periudha moniste që ka qenë në Shqipëri, ka qenë problem i një të kaluame që nuk ka pas sistem shumë partijak. Dhe pas hyrjes në dhe demokracisë në Shqipëri dhe gjithashtu edhe ato përgjegjësit fetare të cilat duhet t'i kenë bashkësit fetare, duhet jenë pak më të këmgullës në atë që vendi mos shkojnë në shkatërim dhe në degenerim të armës të Shqipëri, sepse pasojat janë të shumëta, të gjithë anshme, jo vetëm të turizmit, të ekonomisë, po edhe të mirëqenjes shoqërore në përgjithësi, të cilën e kemi po edhe në të kalumen. Andaj, ne si besimtar duhet konsistojmë gjithmonë në atë që njerëzit t'i këshilojmë ma shumë, që vlazria dhe pajtushmëria më qenë prioriteti kryesor, dhe mungesa e njohjes së prioriteteve, po na qënë që shtha avokati anderume, të alamet burrat, ose alamet politikan dhe politikaneve, ishe në rrugë me disa thirrje shumë degeneruse, ose me disa epitete shumë të ulta, që ato nuk guxojnë të ndodhin as në pozitat më të ulta shoqërisë, as të fëmijët, as të adoleshentët, më pas sosjelljesh janë definitiv të ulta dhe duhet të gjykohen nga të gjithë. E në veçanti nga ata të cilët e kanë
një, qysh më thonë, një taban të shoqërisë, edhe të besimit, dhe gjithashtu Shqipëria është një vend pluralist, edhe i partive politike, por edhe i besimeve. Andaj duhet të kanë parasysh edhe ata që u dheqin bashkësitë fetare, që t'jenë pak ma të zëshëm, por njëkohësisht edhe me këshilla se nuk është haram më shku me i këshillu ka njerë politikanë. Bile është shumë mirë edhe mi marë pak këshillat e njerëzve që nuk kanë interesa politike të kë... Edhe zgjedhja e këshilltarëve, edhe zgjedhja e njerëzve që kanë pregaditje, s'po themi tash kushtimisht fetare, por pregaditje jo politike gjithmonë, jo të interesave klanore ose të partive ose të pushteteve, duhet të çmohen më shumë në shoqëri. Fatkesisht, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, këto dy nivele të shoqërisë, të njerëzve, të atyre që kanë dhënë shumë për vendin, për shoqërinë, për kombin, për adhleun, për gjithësi, i degradojnë ose i anashkalojnë njerëzit që janë në pushtet. Mirë, kur jemi të pluralizmi dhe pluralizmi fetar, faktikisht, sa po dëmtohet slogani feja e shqiptarit, mos shikoni faktikisht kisha e xhamia, se feja e shqiptarit është shqiptaria. Sa po dëmtohet ky slogan në të bazu në ngjarjet e fundit që po ndodhin në Shqipëri? Ky slogan nuk dëmtohet hiç se në feja e shqiptarit nuk është shqiptaria. E para, e dyta, Shqiptaria nuk është besim, as nuk është fe, se nuk i ka shpallë kërkush, as i ka konfirmu. Ajo ka qenë një periudhë të cilën e ka thonë Pashkovasa për një periudhë të largimit përçarjeve tek Shqiptarët, dhe na nuk guxojmë që ta gjykojmë thonjën e ti vetëm një prizmë, ose nga ignoranca jonë themi tash mas shumë dekadave, jo feja Shqiptarit qenë ka Shqiptaria. Se nuk ka qenë as feja e ti vetëm Shqiptaria. Ti jasim prioritet kohëve. Ajo ka qenë të, e tendencioze e kohës për mës milion Shqiptarët që të degenerohen në aspektin fetar. Sikur se tash që e kemi problemin politikë në Shqipëri. Ne si shoqëri dhe si njerëz besimit në veçanti, si hoxhallar ose si priftrinjët që ekzistojnë atje, nuk guxojmë që t'i lom njerëzit ose vlezrit tonë të çfarë do besimi që janë në shkatrim. Dhe dalim me slogane, jo kjo është kështu, jo feja është kështu, jo përkundrazi, gjatë monizmit ka qenë feja opium dhe si koncepti tillë edhe është trajtue për 5-60 vite, po s'do më thonë që ne të fokusohemi në diçka dhe të themi që gjithçka është Shqiptaria. Nëse është ashtu, ku është pra ajo feja e shqiptarisë partive politike në Shqipëri? Shkatrimi shtetit, ose rishkatrimi i gjitha këtyne të mirave të demokracisë që kanë qenë që 30 vite në Shqipëri tash më dalë për disa teke të një partijë ose dy partive, sa do që janë ato, me shkatru një bagazh, një gjeneratë të tërë, është definitiv jo fe, po shkatrimi i gjithë besimit që njerëzit e kanë ndërtu për 3 dekada radhash. Shumë qartë. Profesor, ki diçka me u lidh me mendimin e hoxhës? Po, është një situatë specifike, besoj se shikuesit e dinë që shteti i parë dhe i vetëm botë që ka shpallë veten se është ateist është Shqipëria, dhe s'do mend se çështja e sloganit që po e përmendim ka qenë funksion të unitetit, unifikimit të gjitha dallimeve të natyrave të ndryshme e veçmas fetare. Dhe është fakt që kjo reflekton periudhën kohore dhe vlerat e kohës. Sikurse që është fakt si sot pikrisht çështja e kombit si një produkt i përgjithshëm të vlerave të përbashkëta, ka diversitete. Diversitetet nënkuptojnë edhe orientimet të ndryshme ideologjike, por edhe fetare. Dhe në situatën aktuale është interesant që feja nuk është funksion të përqarjes, por feja mundet në funksion të unifikimit për të kalimin e gjendjes me qenë instrument shumë i rëndësishëm. Pra, për faktin se momenti është i tillë, sot synimi kryesor i arsyes pse në të përqarë është pushteti, por besimtarët të cilët besojnë në vlerat mirëfillta humane, nuk duhet t'i nështrohen vlerës që ka të bëjnë me pushtetin, por duhet t'i nështrohen vlerës që ka të bëjnë me njeriun. Dhe pikrisht për këtë është shumë e rëndësishme që jo vetëm bashkia islame, por gjitha bashkitë, si tha hoxha pak më parë, të jenë në funksion
të ndihmesës për të kalimin e gjendjes që kombi tjetë ma unik. Nëse ne dalim nga kjo betej ma unik, besoj se të gjithë jenë fitues, pra edhe muslimanët, edhe katolikët, edhe ortodoksët dhe sektet të ndryshme qofshin adventist, evangelist, baptist, të gjithë që jenë në trojet shqiptarë në Shqipëri edhe në Kosovë gjithandej, prandaj në këtë situatë ndoshta duhet kashi pajtohen plotësisht me Hoxhën që shoqëria civile duhet të jep një kontribut të jashtëzakonshëm për faktin se retorika është euforike, është emocionuese, është edhe ndoshta zjarr nxitëse se shkëndijat po shihen dhe për të kalimin e kësaj gjendje do të ishte mirë që secili besimtar i bashkisë së caktuar ta jep kontributin për të kalimin e gjendjes si ndihmës për politikanët të cilët i ka vërshyer pak a shumë epshi i pushtetit, jenë të paepër për pushtet, por njerëzit që i kanë këmbët në tokë duhet kuptojnë se interesi tyre është si të normalizojmë raportet, si të respektohemi dhe të krijojmë besimin e ndërsjellë e jetë të largohemi gjithë më tepër nga njëri tjetri. Sipas jush, pra, nuk është ideologji, po është epshi për pushtet ngjarjet e fundit që po ndodhin. Shiqoni, ideologjia në kuptimin teorik s'po duhet ta ngarkoj opinionin, po është bazë mbi të cilin veprohet. Pra koncepti i des për të cilin mobilizohen njerëzit për realizimin e synimeve dhe qëllimeve të tyre. Në këtë situatë, fatkesisht, ke drejtë se ideologjia është synimi për pushtet. Dhe ideologjia e Hoxhës apo imi si veprimtar civil apo i avokatës si veprimtare civile dhe profesionale është të kemi normalizim të raporteve. Na nuk kemi perspektivë në situata të kundërthënie degradimit të përgjithshëm të institucioneve dhe vlerave njerëzore. Përkundrazi, ne jemi të interesuar që ato vlera të afirmohen duke i afirmuar vlerat në Shqipëri, pra të kombit shqiptar, të afirmohen vlerat të kombit në tërsi. Dhe pikrisht, nëse ndodhe kundërta, dëmtohemi edhe ne. Gjithandaj shqiptarët dëmtohen nëse ndezet nesër Shqipëria që ne po bëjmë këtë emision, por mos marrni ta jo se juristja tha me plot arsye, por nuk e pa qëllimin e keq kur tha që ta shohim çka po ndodh me 30 qershor. Unë mendoj se secili prej nesh ka arsye, përgjegjësi individuale që të bëjmë kontributin tonë për asa kemi mundësi të ndikojmë që mos ndodhe keqja me 30 qershor. Kjo është ajo që besoj se duhet të jetë misioni i secili prej nesh. E vetëm se të bashkive fetare, pra qoftë islame, qoftë katolike, ortodokse dhe tjera. Po, atëherë avokate si ishin, çfarë do të ndodhë me 30 qershor sipas jush faktikisht? Ta shofi nuk më përgjigjen para kohës. Mundesh më të thënë ke disa sepse në drejtësi është premtimi, është përmbushje. Prandaj nëse them diçka jam e obliguar me po të ndoshta qysh e para. Jo, jo, mendova premtim në atë kuptimin tem, nëse unë them se kështu komendohet, si një juriste, që në cilin kena kalu që në rata ju në për procese mjaft fështira politike, natyrisht duke i përcjet gjithmonë me vëmendje edhe, do me thonën, veprimet e pushtetarëve në Shqipëri, atëherë mund dalë në këndështim me perceptimin tem që ka e kam, sepse unë e thash edhe më herët që nuk njef shoqëria parlamentare një veprim të tillë çfarë ka bërë Ilir Meta. Pra ndaj nuk mund të prejudikoj. Që thamë përshije që na nuk përkërkojmë atje shkaktar dhe fajtor, na përkërkojmë njerëz të cilët jenë gatshëm për me të kalu gjendjen në cilën jemi, se pasojat e kësë gjendje para si gjitha shëgodasin ata atje, edhe gjitha proceset që i kanë të ndërdidhë me Bashkimin Evropian, por edhe në njërin direkte me gjithë shqiptarët gjithandej. Pra ndaj, misioni unë nuk është që të hulimtojmë shkaktarët, na pëjdim pak a shumë. Ne përdojmë me bo një apel atë që është e mundën si intelektual që të ndikojmë aty ku ka mundësi të ndikojmë Hoxha aty ku është ambient i ndikimit, unë ambientin akademik intelektual, avokat janë kuptimin profesional në fushën e vetë të drejtësisë, të mos ndodhë ajo që kemi pa, skenat i kemi pa, i kemi përjetu, veç mas Hoxha dhe unë kemi 197 dhe do t'ishte, jo këthim prapa, anakronike, do t'ishte humbje, 100 vjetë me pasë e mate për shtetë, edhe mas me mësu nga pësimet e shumëta, veçmas nga 97-ta, u mendoj se të regon që është një degenerim i klasës politike, dhe në këtë kuptim të ju thëmë të drejten, u mendoj se ndoshta duhet me ndohet edhe për një loj të ndryshimit radikal të elites politike, cila ka qërë Shqipëri në këtë gjendje. Nuk mund të prejudikoj nga se dhe në momentet e fundit kurir dhe në mësian, u më interesoj më skondo një ndryshim në gjendje në Shqipëri. Pozita është shumë e vendosën që në ato, po, se do të mbonë zhjedit me 30,
Nonën tjetër është bërë dekretimi i zgjedhjeve, nonën tjetër e kena opozitën e cila me nxispret, nëse mund të them, me ndez fitilin, edhe tash po nista unë si një pjesë si qytetare e Republikës Kosovës, unë ju kam preferu familjarëve të mi unë, që kam thonë shambull mësë që lënë në kohën e 30 qërshorit në Shqipëri, nga se, si që i përmendën edhe bashkëfolësit, këto panelistat që jenë me mu, e kena në një situatë shumë. E ke edhe një mendim, ndoshta personal, që i ke sugjeru edhe të afërmit tuaj të mësë tjenë atë. Po, tash imaginoj, përmendi Beluli ma herët, sa do t'i kushtoj Shqipënis në aspektin ekonomik. Na kena përmend edhe në televiz, edhe në rast të tjera, unë e kom marrë vish një me metodë krahasuse, ndë njëherë matën, qashtjen e turizmit Kroaci, një bregdet i cili nuk krahasohet as për stofër me pozitën çfarë ka Shqipëria, me klimën çfarë ka Shqipëria, me zollin çfarë ka Shqipëria, nga se me kilometrat, nga se unë vetë kam qenë Kroaci dhe jam trishtuar në ato gurë në ato, tash imagjino sa i ka shkaktuar dëm ekonomik Shqipënisë. Tash nëse unë si një kosovar i them familjarëve të mi, kujdes të keni me 30 qershor mos që dhënë në Shqipëri, imagjinoni, do me thonë, edhe në nuk po kam një siguri që ka do ndodhë. Edhe pikrisht, besoj, asnjë nga panelistet nuk mujnë atë të priu dikujmë që ka thojmë. Këtu ke edhe pikrisht nga qosja ime profesionale, se si një kryetar i shtetit ka mund të bëjë një veprim të tilë, pa i shiku indikator të cilët mund të ndikoj, që ka më të tjetë. Me që jemi në minutat e fundit, Hoxhë, do e pyesja sa mund të ndikoj bashkësia islame në të kalimin e gjendjes së krijuar? Unë paraprakisht e përmenda edhe më herët, definitiv bashkësia islame duhet të ndikoj aty ku vjen në pikpyet i interesi gjithkomtar, sepse edhe misioni i tyre është i shenjtë dhe për të ruajtur shoqërinë në një vend, në veçanti në vendin ku jetojnë dhe veprojnë dhe i kanë përgjegjësitë e veta të shoqërisë vetë. Gjithashtu, bashkësia islame ka gjithat shtrirje në Shqipëri, në gjitha miftinit e rrethëve që i ka në ma shumë se 80 qytete të Shqipërisë. Andaj nuk kishte më qenë rol shumë i paqmuar nëse bashkësia islame në Shqipëri e merë këtë, s'po them iniciativë, por këtë obligushmëri, sepse ma merë vendja që edhe ata janë të vetëdijshëm për gjendjen dhe janë të vetëdijshëm që duhet të komunikojnë me njerëzit. Bile, bashkësia islame e Shqipërisë ka lidhje hoxha të mira edhe me partitë politike edhe me pushtetin në përgjithësi. Deshtëm apo nuk deshtëm e ka një traditë pak më të gjatë, se na kemi qenë pak më ndryshe. Pushtetin para luftës e kemi pas dikuj tjetër dhe nuk kemi pas aso mardhonjës qëfare kanë ata, po si do qoftë, bashkësia islame duhet të ketë rol atje për të ikalimin e situatës dhe të këshilojnë njerëzit në veçanti, kur vjen në pyetje euforia e njerëzve ose dalja e shoqërisë në protesta, të thirën për mos shkatërim sepse ato nuk lejohet. Pa marë parasysh, na po i shohim këto skena, tendenca të djegjes të shkollave, të vendeve publike, është për të ardhë keqë me pa një gjendje të tilë, për i çdo individi dhe për i çdo qytetari të Shqipërisë, e në veçanti edhe për i njerëzve që çdo ditë thrasin në moral dhe në besim. Andaj duhet më bo diçka si institucion bashkësia islame. I shtetjet e ka shkaktuar problemin. Edhe linë pyllja që dhe institucion mund të ndikoj të një vendim i kryetarit shtetit i cili vetë e ka sjell edhe vetë e ka anullu. Tani për mendimin tim, avokate, janë dy probleme këto. Edhe largimi ose anullimi i zgjedhjeve me 30 qershor ose rikëthimi për mu vendos zgjedhjet me 30 qershor, dyat kanë më qenë problem. Sepse gjakrat jenë shumë në zetan mes dykën. Pra pikrisht të është problemi mësë funksionimit gjukatës kushtetuse. Se për të funksionën të gjukata kushtetuse, ajo me shpeci do të vepronte, atëherë do të binte një vendim me cilin do të orientuoshin. Mandej është befasi po ashtu se si kryetari shtetit që është i obliguan këtë rast të ndikoj të bashkëpunoj me pozitën, nga sa ata e kanë pushtetin, edhe vetëm përmes pushtetin këtë situatë, du të veprojë qëka nëse kryohet një anarshi, një kaos me 30 qërshur, pikrisht tash është një praktikë që nuk di që ka ndonë në një shtetë. Mendoj, ku ka me... Në gjënë, në i... Sigurisht, në i modës në këtë drejtë. Jemi në minutë
rezultate fundit pjesës parë të emisionit. Keni diçka më shtu në fund para se? Të zgjasim ato se është pak më komplikuar kjo situatë, por unë mendoj se realisht në kuptimin e afatgjat duhet më ndryshu ADN-ja politike në Shqipëri. Unë pajtohem edhe me ty edhe me ty, pse domethënë nuk pjadojnë të mirë njëni tjetit, apo pjadojnë vetëm të mirë njëni tjetit, apo po synojmë dhe objektivin e njëjtë e kemi, por për arsye se gjendja është e tillë që realisht nuk mund ta kënaqësh një anë pa e nxit anën tjetër. Dhe këtu duhet të thjesht të ndrohet ADN-ja. Unë realisht shpresova se lëvizja studentore që u promovu disa javë në Shqipëri do të fillon për të ndryshuar ADN-n e politikë bërëse në Shqipëri, por realisht dhe më tonë kjo proces u stopua dhe nuk shohun aktualisht që përkryot një mentalitet i politikë bërjes për gjithse, por situata duhet për hirë të gjendjes alarmuse të te kalohet vetëm aktualisht me masa politike për munges të institucionit që përmendë gjykatës kushtetuese, gjykatës e lartë, dhe në harmoni me interesa strategjike që i ka edhe me NATO-n edhe me BE-n. Fundja, Shqipëria tash ka dhe obligime ndërkombëtare. Do më thënë, nuk është vetëm obligimi mes vetit që i kemi në kuadrë të kombit, po dhe ka shi synimeve strategjike që i ka. Dhe nuk duhet të rizikojmë raportet mes nesh, e fillove pyetjen me bashkimin kombëtar tash më thashë në kohën kur përqarje ka brenda kombit. E tash, si të po më dënë atë bashkomi, kur përshuam që ata mes veti nuk kënë gjendje të gjendje zgjidhje për problemin që kanë kriju vetë. E kene parasysh. E tash, në anën tjetër, na kemi edhe obligime, kanë ata dhe na, për shkak se synimet i kemi të përbashkëta në kuadër të procesit integrimi evropian, që është tjetër që koha jonë është pak më evoluar se Shqipërisë. Por nëse ne nuk i bëjmë veprime të koordinuara, kuptim të tejkalimit të gjendjes, ne jo që rrezikojmë Shqipërinë si shtet dhe perspektivën e saj euroatlantike që thuhet, po po rrezikojmë edhe perspektivën euroatlantike dhe të gjithë shqiptarëve. Domethënë, prandaj është përgjegjësia aq e lartë saqë ata duhet t'i lënë hasmërit dhe mërit e veta personale anash për tejkalimin e gjendjes në kuptimin e krimit, mande të një procesi afatgjat strategjik racional për ndryshimin e ADN-s politike, se me këto kontradikta nuk ka perspektivë, jo vetëm kombi shqiptar në Shqipëri, po kombi shqiptar në tërsi, por edhe perspektiva strategjisë për të cilën synohen bashkarisht. Atëherë ju faleminderit, këto ishin minutat e rezervuar për temën e parë, kurse në temën e dytë do të flasim për pasojat e zgjedhjeve të kryetarëve partijak pa konkurrencë. Siç e dimë gjithë pra, Partia Demokratike e Kosovës ka mbajtur konventin e 9 zgjedhore, në zgjedhjet apo më mirë të themi në rizgjedhjen e kryetarit të partisë dhe struktura tjera. Kjo konvent u mbajt pas një procesi të zgjatë zgjedhor brenda në degëve dhe degëve të kësaj partie. E gjatë këtij procesi, askush nga PDK-ja nuk ka deklaruar se do të kandidojë kundër Kadri Veselit, i cili është paraqitur si kandidati vetëm për ta marrë kreun e partisë. Ne ndjekim një sekuencë të shkurt nga materiali nga konventa e 9 e kësaj partie dhe rikthehemi në studio. E pat një sekuencë shkurtin nga konventa e 9 e Partisë Demokratike të Kosovës, e faktikisht që nga themelimi i saj, PDK ka pasur vetëm dy kryetarë. Fillimisht Hashim Thaçin e Tash Veselin, ndërsa të dy kanë fituar gjithmonë pa kundër kandidat. Këtë pjesë 2 do doja të nisja me avukatën. Tregoni si e vlerësonin nga aspekti juridik që kryetarët e partive politik po zgjidhen pa e përfill faktikisht barazinë edhe konkurrencën zgjedhore. Merr mendimin tem, konsideroj se kjo po më duket sikur një sistem monarkik. Sikur të sillet sikur një monark. Nëse një parti politike që është prej që militarizimit të UÇK-s ku e kemë pjesën ndërmuese të tyre që kanë kaluar në Partinë Demokratike dhe gjatë gjithë kohës ka qenë kryetar Hashim Thaçi dhe tani me Kadri Veseli, kësaj s'ki që ka i thu tjetër përveç se mund të them autokraci, sistem autokrat, apo mund t'i përgjoj dhe monarkis. Ajo që ka dosha matutje me dollër, sepse ende nuk e kam qartë, unë si juriste për foli, se ka ju erë Partisë Demokratike ta quin qëto takime, qëto rizgjede që pëndodhin konvent. Kur zakonisht në aspektin juri dhe konvent, ta nërkuptan një akt i natyres që është... Model Amerikan. Po dhe model Amerikan veç.
modeli amerikan, që ata kanë demokraci më shumë, jo kështu. Këtu shof se kryetarët e partive, tash ke fjala për Kadri Veselin, pavarësisht i cili e bëri një hap që për mua nuk kishte ndonjë rëndësi jashtëmadhe, duke i shkarkuar, duke kërkuar anëtarë të Partisë Demokratike, zotin Beqajin edhe Agim Çekun nga pozita që është, mande këtë besoj e ka bëhë dhe me vonesë, mirë po rizgjedhja ti, rizgjedhja në fakt vetëmrimi mund të quaj, kjo nuk o rizgjedhje, rizgjedhje është spoku kërë e konë ndonje kundër kandidat, kjo të regonë se këta me gjithë kusht, këtë rast për zotin Veseli, dëshiron që të arruj pozin, bositën, autokratën brenda partisë, dhe kjo të regonë se brenda partisë, Partisë Demokratike të Kosovës, nuk ka fare demokraci, nga se nuk ka, unë këtu shof që nuk ka guxim dikush, spoku për arsye formale, ti dalë kundër kandidatë. Na po e morëm shambull kur ka qenë, kur kanë qenë zgjedhjet për zgjedhjet të kryeparlamentarit, ju e dini shpeshherë për arsye formale dilke ndonjë deputete spoku që ta plotëson anën formale. Edhe këtu kanë mund që partia politike në këtë rast Partia Demokratike e Kosovës, nga se unë kam qenë jashtë shtetit. Nuk e kum pasi që ka dhe? Ka dalë një kundër kandidat që ka votu Hashim Thaçin, publikisht ka thonë. Unë jam kundër kandidat, po votoj Hashim Thaçin. Po, ose me votu, ose mos me nejtë në atë parti, po ma merë mendja. Edhe tash kjo mund duket një, nëse mund të them një jo demokraci, po aristokraci tipike, apo monarki, sepse spoko me qenë se, sidomos në Kosovë, miqë tonë, ndërkomtarë, shtetet e kuintit janë ato të cilët nga përcjellin me lupë çdo veprim që bëhet, sepse Partia Demokratike është një ndërpartitë e mëdhaja, ndërpartitë e cila, siç po e shef, po fiton, po din me bëhë kalkulime, dorën zemër, mirë po kjo është, mund të them, një ulla me zezë në vetë Partinë Demokratike, nuk kjo nuk është zgjedhje, aty ju e qenë televizor është zgjedhje, kjo është një vetëmrim, kështu mendoj po. Edhe kjo lënë edhe për shtypje të keqe dhe të regonë se në brenda kësoj partije nuk ka demokraci, ma ndaj lënë pyetjen për ata që kuptojnë, më tutje kur do të fillojnë në fushata elektorale, a ja vlen një parti të tillë ta votën dikush apo jo, sepse kjo vetëmrim i zotit Veseli nuk kupton që nuk lejon, i bërë gëlfatje demokracisë, ma ndaj edhe caktimin e për postet, po konsiderojmë do të fiton, atë që do të fiton, do të bëhet për një personi dhe këtë centralizm e dëmëton këtë shoqërinë, këtë rast e dëmëton edhe shoqërinë Kosovar. Jo që kam diçka tendenca personale ndaj zotit Veseli, për kundë razi, mirë po, besoj që kjo nuk i shkon në hije, një shoqëri, aq më tepër jemi një Kosovë e re, cila çdo ditë më shumë na duhet japim shembuj se si zhvillohet demokracia edhe se edhe këto është sëndimi i ligjit. Edhe këto është sëndimi i ligjit, sepse këto po cenohet me këtë emrim. Po, profesor, a është zgjedhja e kryetarit Kadri Veseli pranë konventën e nënë të PDK-s arsye për ndjenjë krenarie për të dhe PDK-n? Po, e tha parë se edhe është leksion demokratik. Për parti tjera? Për parti tjera, do më thonë. Po, fëmija tha diçka që mendoj se është shumë afër realitetit, kur tha se kjo nuk ka lidhje me demokracinë. Të them drejten, nuk është në pyetje, më duket se paralembrove me një proces të dukuris, nuk është në pyetje PDK-ja, në pyetje gjitha partitë pak a shumë, edhe VV-ja, LDK-ja ka pas vetëm njerë si kundër kandidat, por realisht kjo eliminën... është një fenomen pra japur në gjitha partitë politike në Kosovë. Po, e si qartë është nëra, problemi është se shoqërit pra kapitaliste, liberale, për të cilat ne pretendojmë se duhet t'i përmbushim disa nga ato synime tona, cilat pjesërisht jenë përmbush, e në kuptojnë bitë gjitha dhe para se gjithash konkurencen, e cilat është reflektim e meritokracisë. Pra, nëse ka ndodhë kjo në konventin e nëntë, atëherë, si mund të themi se ka qenë çështje e produktit të konkurencës së mrefirë? Me kë ka bo konkurencë ka dhe Veseli? Me vetë vetën? A ka pas të zgjedhje? Nuk ka zgjedhje kërë i e vetëm, e kërë parasysh. Dhe që ka fletë kjo? Kjo fletë për një situatë shumë seriose të gjendjes e vedijes politike në partit politike. Kjo do të thëtë se ne kemi një situatë, jo është keqe vetëm se është kryetari autokrat.
dhe autoritar, por kemi situatën edhe më të keqe për faktin se 700 sa deputet, 20 sa kanë qenë aty, do më thënë e kanë pështet pa ekvivokve të vetëmi kandidat. Do thëtë se, shoqia kosovare në rastin konkret të PDK-s, nesër do të ndodhë, ndoshta në parti tjera, për mos me ndodhë në parti tjera, mos me ndodhë në PDK-në të ardhmen, do të ishte mirë që të kryohet konkurenca e lirë, se vetëm nëse e në partit serioze, ata kryojnë kuadrë të familjes e tyre njës të cilat sa jenë vjera partijake. Partia vlerësohet jo vetëm përshka këtë një kandidati. Si mund të thuar se parti serioze nëse ke vetëm një kandidat? Do më thonë të si qenë ke serioze, se partia serioze se pa ku mundet mi kandidua 10 kandidat që mundet me qenë kryetar. Atër e dëshmonë se ke konkurencë edhe vlerësohet meritokracia atyre të cilët të po pretendojnë me qenë kryetarë. Në rastin konkret me Stargjas, për a shumë rasi për të dhënë një shpjegim, kemi një lidhje shumë shkatrimtare të autoritetit edhe të poltronëve, se këta të cilët mënyrë unanime, me aklamacion e kanë votuar kryetarin, nuk janë kujtë tjetër posë poltronë. Si është e mundë që për gjithë aty në konventin e PDK-s, askush nuk u qu, me thanë fani, Zoti kryetar, kandidat për PDK, a je tjaj që është zove qeverin, po, a ke pjesë të përgjësis pëse urzu qeveria ma hershme? Me bo pytje, më fani, zoti kryetar, a je tjaj që je i paknoqin me punën kësa qeverie? Po, a s'ke ti pjesë përgjësis e je pjesë e koalicionit qeveritar aktualisht? A s'jem të pytje notore, logike? Po, nuk është edhe kjo, nëse mungon guzimi, nuk është puna ta se nuk është ky sistem të them komunist që pas kësaj pasojnë represaljet, pas kësaj pasojnë dëmtimet e interesave, është fakt, po askush nuk pëson represalje. Fat, për shembull në 89-ën ku qenë diferencuar punë madhe, më kanë bërë patriot, pa, që ky kam qenë 89-ën, po do të thonë nuk kanë shtim burg, kanë shumë me shtim burg. Njerëzit i kanë shtim izolim për shkak se nuk kanë pajtuar me pajti. Po tash realisht nëse janë 700 deputetë më tepër, 720 në konventin e PDK-s, a nuk është logjike me qenë partia serioze në kuptimin asaj se paku me thënë unë e kom edhe një kundër kandidat, edhe arsyet pse po e thëm një kundër kandidat, apo me thënë zëtë kryetar, si mund është ti me premtu dekadën e re që ke bo gjatë periudës të cilën ti po me ndonë se ka qenë periuda krenaris edhe mderit që e parashtore pyetjen aty. Pra, në këtë situatë me ndonë se kemi një binom autoritar poltron që është penges neuralgjike për zhvidhim në shoqis në kuptimin politik. Nuk është në pytje për DK, është në pytje shoqia në përgjësi. Nëse skenat e njëta do të kemi në LDK, VV, VV-ja ka pas një proces shumë interesant të fundit. Ja ka një shumë një demokratike, një antar i partijës një vot, kur puna kryetarit prapë njërë aklamative dhe më thonë, s'kemi tjetër për Zvisarit, s'kemi tjetër për Sarbinit. Nëse një, serios, ju se paku 2-3 duhet milion, se qështja vjerës në cilin përjetojmë sot për dalim nga e vjera që ka qenë për para është pikrisht kjo, konkurenca dhe meritokracia. Ti me këte po i suprimon gjithë tjertë dhe po dhe në bitë gjithë. Dhe unë mendoj se kjo është një veprim shumë i dëmshëm për procese demokratike dhe asesi nuk mund të themi se konventa ka qenë leksion për demokracinë. Jo, unë mendoj se kjo konvent i përngjan konventave komuniste dhe do të ishte mirë që si skena mos t'i shohim në parti tjera zgjedhore. Vetë Kadri Veseli, dhe nëse askush nuk del, me lutë si pjesë të partisë ti, me thonë ju lutem për hir të formalitetit, edhe pse në drejtësi thuhet formalitet, na përdorum shpesh formalitet, por në drejtësi thuhet forma datës rej, është rregull latine, thot forma përcakton brëndin, pra ndajnë këtë forma datës rej, o duf spoku, zoti Veseli, me kam gull, spoku për formalitet jetë ndonjë kundër kandidat edhe me provu votën. Problemi është që po thot Beluri po dolem si sistem komunist, si do dukemi na për atë tjerve. Gjithmonë të mendojmë. Jem shoqni që kështu, nështë adhe kena meritu, me nashë që me mikroskop gjithmonë bashkësia ndërkombëtare. Edhe konsideroj që kjo e damton
edhe partinë në raport me neve të tjerëve, edhe pse shumë mirë tha Beluri edhe në parti tjera, pse kanë vepruar mirë. Veç na lutari kujtojmë ta kthejmë lidhjen demokratike të Kosovës. Erdhi Donika Gurvalla, spoku për hir, veç vajza e kujt është, o dufni respekt me tregu. Edhe një grup briljante që unë e kam çmuar shumë, na, jo që e lan, po kanë turri, as e kishin konsiderat spoku Gjinin apo diçka, Adem Demaçin e kam çmuar shumë, edhe një herë erdhi në shtëpinë time. Për shkak se mësuesja Adem Demaçit është një grua që ka qenë e martuar me familjen time. Edhe pyeta Baci Adem çka thu për parti. Ai ma tha kështu troç një shprehje. Tha Baci ti e fshatit, a thash povlla dhe lofti ku mbrojt. Tha sikur gjoja tha kur jën tha në grash tha veç ja fut bridin tjetrit, a pëtën këtë kuptim. Mirë po, spoku du të me shku në aspektin formal duke u dukë si kur po perfekcionohemi në mënyrë që të lojmë për shtypjet mirë, mandej që ti ta meritojsh nisër edhe votën. Ti nëse nisër delë si subjekt politik edhe kërkon votën, automatikisht ai që kupton me njeri bën pyetje vetit, thotë mirë, unë përja ja votën, pa nuk po zhvillohet tani një sistem centralist, nëse eventualisht miret pushteti. E tjere tjesë është tema që gjërë, që nështë atë gjithë natën, kishë mujtë atë diskutojmë këtë qartje. Po, hoqë, si e vlerëson ju zgjedhjen e kryetarit PDK-s pa kundër kandidat faktikisht, dhe sidomos kur një përvoj e tilë është parë me rastin e rizgjedhjes e kryetarit të Bikut? Po, jo, ka pak dalim. Ku e dalimi? Jo, une, shiko, spari, që që tha dhe profesori dhe avokatja, na do të më njësë nga analiza e rizgjedhjes një kandidati, ma spari të ato prioritetet dhe të themi ma mirë, kush, qka i bën në nderë dikujt një kryetarit partisë që të zgjidhet pa kundër kandidat. Dhe qfar pasoja është pozitive apo negative do të linë të një zgjidhje ose një rizgjidhje, sepse kujt është dashtë mjutut Kadri Veseli nëse do të kishte një shok të veti nëse dikon prej partisë kundër kandidatë. Për kundra zi. Andaj kjo, që shtha dhe avokatja, është një ngulfatje demokracisë ose frustrim e atyre njerëzve që janë ofër teje. Do më onë ty për promovën vetën dhe për dhu, jo, unës, ose kur të vjen dhe rizgjedhja ime, unës do të më posë kundër kandidatë. Dhe kjo është logjika që nëse vjen një njeri, një rizgjedhje e një personi dhe kryesia e partisë e ka vendosë që ai më qenë, realisht gati 90% para se mu bo konventa ose mbledhja e rizgjedhjes, dhjetë se kush ka më fitu, edhe në partitë politike, po edhe në institucionet tjera, se jënë do farë hizmetesh që ju bohën ma herët, dhe kështu që ajo deri dikun kryhet. Andaj kishte më qenë nderë më i madh që edhe nga aspekti i meritokracisë të njerëzve që i ka ofër Veseli, po gjithashtu edhe respektimit të politikës, respektimit të demokracisë që ti do të jesh ai që do të thirrsh edhe një mandat tjetër në të. Andaj duhet të kemi parasysh, jo gjithmonë teket tona ose ato ambicjet tona momentale më na habit neve që jo unë jam filon edhe s'kom nevojë në përkundër kandidat. Kurse rizgjedhja e myftiut që e përmendet ti, nuk ka qenë pa kundër kandidat, nëse ke fjallën për rizgjedhjen e fundit, e ka pas kundër kandidatin, i ka marrë dhe ajtë disa vota, Rëshat me Gjiti, sa për informim, dhe rizgjedhja myftiut, ashtu që shtash edhe për rizgjedhjet e kryetarëve të partive politike, dihen disa, që shme thonë, indikacione dhe punë që kryhen dhe që shumica e kryesisë ose pjesa dërmuese në demokraci janë pro rizgjedhjes të një personi. Edhe për çështjen e myftiut të Bashkisë Islame të Republikës të Kosovës, është ditë që do të rizgjedhet, nuk ka pas kundërshtime, kundërshtar ka pas, se çdo parti politike e ka kundërshtarin dikun, ose e ka një pjesë të vogël apo të madhe pa marrë parasysh, por është rizgjedh me kundër kandidat. Me të pyetën këtë çështje, nëse më lejon moderatorja. Ka qenë kjo një marrëveshje paraprakës, siç ndodh,
Apo vërtet kanë hynë gorë, myftiu me atë personin tjetër? Jo, ka hynë gorë, sepse të the që... Thash edhe ma e, regulli e lyp një farë, që shë më thonë, respektimit të demokracisë. Bashkësia Islame nuk është parti politike. Na nëse ndolim i të analizojmë... Jo, nëse i analizojmë bashkësit fetare, pastaj kemi punë pak më shumë. Po, broje të shtëpinë tonë, nuk ka parti politike, shumë të drejtë. Unë po flas për shtëpinë. Por kur po vjen puna te pushteti, po. Jo që pi ikshëm edhe Bashkia Islame, jo, edhe od avokatëve, edhe ajo edhe ajo tjetra gjithë po më dojnë. Definitiv, definitiv, amo rizgjedhja, unë e thashe, bashkëpërgjigje. Jo, vërtet ka një zgjedhje. Ka hitë vërtet zgjedhja. Po, po, zgjedhjet edhe gjitha pikat e kushtetutës edhe të zgjedhjeve jënë respektu, po, thash ma herët, deri dikun është ditë që do të zgjedhjet në myftiu Tërnova. E po, thash më cito, deri dikun, nështë ta unë e kom deformitet profesional, po, po, mlen mu kuptu që hajdi të jenë formalisht, po, unë komu zgjedhjet gjithësi. Ja, ja, ajo nuk ka ndohë, se votat kanë zgjedhjet fshefta. Nuk mundet me ditë se na që marrim pjesë aty e dim më mirë qysh është, qysh më thonë ajo, harmonia ose bashkëpunimi. Kërkush një orë para zgjedhjeve nuk ka qenë 100% që ai kam i marrë shumicën e votave. Sikurse atëherë në rastin e parë, po, a kanë qenë shumica pra? Kanë qenë shumica pra dhe kanë votu. Nuk ka pas, që shme dhoni, imponime dhe... Do është me një konstatim tjetër... Edhe unë e përpajtona që ka është ma shumë demokraci në Bashkinë Islame, shumë që sonë partit politike. Unë nuk përpajtua me ty, po deshta mu pajturët një konstatimi tim që ka të bëjmë me faktin se si pas asaj që unë përshonë, në qëshim, përgjësi, pra dhe në Bashkinë Islame. Sot duket, pra duket shumë normale, më e pranushme, të jesh mediokër, të jesh servil, dhe një lideri, qoftë partijak edhe të bisë, si sa të ndërtosh karjerën në bashkë të meritokracisë. Shëqo, është një kundërthënje në shpjegimin që e tha pak ma parë. Pra, u kryu ambientit tilë që Naim Tërnova do tjetë sërish kryetarë. Pse nuk u kryu ambientit tilë që edhe Kadri Veseli, edhe Naim Tërnova të kenë një kundër kandidatë, si është Hoxha apo dikush tjetër. Kjo është sinimi demokracisë. Naime Tërnova e ka posë këtë në kandidatë. Edhe është respektu... Unë pak nuk u bajtoa me avokatën për faktin se nuk jem formalist. Demokracia nëse bëhet formale, ajo së është demokracia, është demokracia reshme. Definitiv. Për mu, ma mirë është që është gjenë fund-fundit edhe Naimi, edhe Kadriu në këtë mjërë, se sa ta bërë në mjërën se ka bashkë më thashi, pra. E ka fut një kundër kandidat, i cili publikisht ka dhënë, para kamerave i Malisheve, s'ka qenë s'pun kujtohet emri, ka dhënë, po, unë jem kundër kandidat, vetëm e plesu formën, por unë si kundër kandidat e kom votu Hashim Thaçin. Pra, se di, po, e di që ka qenë kështu. Pra, demokracinë e mbilfirt, mas shumë t'je dëmëton formaliteti demokratik. Pra, në këtë kuptim, edhe Biku, edhe gjitha partit do t'ishtë e mirë, për hirë të me të vërtet procesit kë jemi, se nuk kemi ma komunizm, kemi pësu nga komunizmi. Po, definitiv. Të hapim mundësi që të konkurojmë në bazat e barabarta gjithë që meritojnë për ta fituar vendin ku kam shtetje. Nëse je autoritet i mirëfirt, pëse mësë me të votu une? Nëse nuk je autoritet i mirëfirt, e po ma i përnë në to, pëse une me të votu ty kure di që dhe më thënë do të pësoj për realisht shoqia do të pësën ma tepër me ty si kryetarë që zgjidhesh në këtë njërë, qoftë në parti ose në bikë, si sa që pëse unë individualisht, se veprimet e kryetarët autoritarë jenë me pasuja matë më për shoqinë, si që ka të bëj... Edhe për institucionin. Edhe institucionin, po, shoqia është e ma gjërë, si sa që ka të bëj me pasuja të individualit që të gushem shteta për në këm shteta te, qoftë në bikë apo në qoftë në parti. Mirë, po, na kishëm folë për këtë temë, na jemi ftu për ma shumë për qështjet e zgjedhjeve, po, Shqipërisë edhe partive politike, po si do qoftë, këto nuk vinë, qysh më thonë, këto vendime, ose këto veprimet të njerëzve, ose personave, ose të liderve, po, po, mirë, ajo, po, amo është problemi që këto nuk vinë mrena 2-3 mujve këto ndryshime. Dhe ka disa lëshime që ndoshta
dikush i jeton më herët, dikush më vonë, ti tha më herët që duhet ta ndërtojmë meritokracinë në mënyrë personale dhe pikë, dhe dikush e ka arrit në një ombrell të dikujt tjetër, ose të një institucioni, e ka ndërtuat autoritetin e vetë dhe nuk i intereson për institucionin. Po këtu janë de facto ato, qysh më thonë, devijimet e asoj meritokracis edhe të demokracis dhe të respektit të kandidaturave. Afsit individuale, meritokracia individuale, po hun kuptimin kur balafaqohet me pengesat cilat janë po natyrës së autoritare. Po avancohen ata që nuk kanë vlera. Pandaj, vlerat po denigrohen, ajo është problemi në gjithë shoqërinë tonë. Njerëzit që s'kanë vlera, po paraqiten si pengesë serioze për njerëzit e vlefshëm. Edhe kanë ndërtuar që them edhe atë personalitetin e vet, edhe ti ai për 20 vite mon nuk nin as për ty as për tjetrin se i ka bërë të gjitha mundësitë e veprimit ti personal. Ndash material, ndash shoqëror, ndash u kry puna, e ka konfirmu vetën. Kur jemi të votimet, avokate, doja të pyesja se sa janë demokratike zgjedhjet me votim të hapur? Në këtë mentalitet që kemë, në këtë ngritje qëfar kemë profesionale, intelektuale, konsideroj se votimi hapur, ta quim kështu, e nuk është demokratik, nga se duke por për ndërlidhë me temen që e fillum këto zgjedhje, këtë autokraci që zhvillohet, nëse bëhet votimi i hapur dhe kupton gjithë se cili kush kanë të votu, mund të kenë pasoja, edhe do të krijohet një frikë edhe një shqetësim të personat, ma dje do të vije, edhe ashtu kështu këna përmend edhe në emisione tjera, duke të velull nga te, që 50% i kemë qytetarëve që s'kanë dalë me votu, edhe nëse ndodhë votimi i hapur, na do të kena ende e rëmjet personave që kanë me dalë, nga se njerëzit nuk dojnë, do me thonë që të këti kryojnë vetit pasoja, sepse me këtë mentalitet që fare jemi në tërsi, ka pasoja. Pra ndaj unë si avokate jëm e asoj për qenë votimi fshehur, nga se vetëm aty ti e ki mundësin për të shprej cili është më meritori. Lidhur me këtë qashtje edhe bashkësia ndërkomtare, këtë ras po e përshvizoj rastin e mision me përmen, për shambull o SBE-ja qysh në vitin 2006, unë kam qenë një kontraktuse tyre si trajnere për mes komisionit të zgjedhjeve dhe kemi shku fshatë të fshatë, kemi pas takim vetëm me gra edhe me vajza. Edhe këtë qëllimi problematika ka qenë qysh me i bind ato që është gjysme, shoqërisë femra, që kur qkojnë të vota ato të mësjen dikume, nga baba, nga vllau, nga burri, nga vjerri, nga kryetari katunit, po s'po ku qaty ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votës edhe t'i japin atij me meritorit. Andaj në parim, suma sumare, thua drejtësi, unë jam që votimi t'jeti fshehur edhe aty qytetari Kosovës pa frikë, pa shqetësim, t'ja jep votën ati që mendon se është më e mirë, edhe pse do ne doj mendimin, më shpëlqeu kjo shpreha që thea dënon politike me ndru, sepse konsideroj se edhe shoqëria kosovare ka nevojë që të bëhet këtë një ndrim i kësaj strukture partijake, politike, çfarë kena për me ndodhë diçka e mirë, sepse po e shohum që të situatën po e përdori fjallën e pasit adem, kur po vinë të groshdi, gjithë se cili po i kopin karrikat, edhe s'po ku televizioni juve ke a i pari, cili e një cej këtë proces, këtë qështjen e përleshjeve në brenda partive, po më tash rastin e fundit në Matiçan që pa ndodhi, e po më rastin edhe vetë vendosi që ka kënë gjendje me bo, që besëshëm se është një partije, një levizje cila ka sjedhë freski, ka një korekcije dhe aty, po më ndej për e shofim për shumë tash projektin politike kena nismen, tash me njëherë mbrenda nismes, i posh i ledzova informacionet që Milajm Zeka është në proces të një formimit të një partije të re, do është zote që të formun treja edhe të kena ndryshime këtë qeverisje për shpresën s'po kutrive, sepse në atë të rritë jena një mesomush edhe kena kalun shumë proceset ronda edhe kjo pjesa që sa në kamit mund të kalujnë. Problemi është të generata e rejë, nora të generata juvë, do është zote që ju të ndini në lëkurën e juvë se e keni shtetin si që veprojët në shtetit me demokracit me fillë. Andaj ju në jëmë pro votës e fshatë. Jemi kritikisht në fund, profesor, avokatja e cikje e cikët edhe jo ndërimin ADN, strukturat e reja partijake. Për dëkëja rëzoj qeverin Mustafa me synim që Kadri Veselit bëhet kryeminister, në pamundësi që të realizoj synimet, kryeminister u zgjodh Zotëri Haradinaj.
Më tregojnë, sa ka për duke ja përgjithsin gjithë këto situata që po ndodhen prej filimit deri në fund ku jemi nesot? Po shi që, fakti që i bënë disa konstatime të cilat jenë të qëndrushme, duhet të sjedhë në pikpytje çdo antar të PDK-s për qëndrimin e tij që e ka pas në konvent. Për arsye se këto janë vetëm fazat të dështimeve, gjatë tërë kohës, për shumë sot e kemi edhe, ja ka fillu dje paralajmërimi për një proces të pastrimit të antarëve të PDK-s të cilat kanë akt akuza. Shqyqoni, unë natyrë se, si çdo qytetar e përshëndes çdo akt i cili shkon në drejtim të krimit të një potenciali kadrovik të pastër. Por, avokatja këto e din më mirë se unë edhe Hoxha, edhe sa akt akuza nuk e kanë pas epilogën për të cilin jenë sinua apo jenë ngrit. Pra, ne jemi situatë atil që kryem edhe akt akuza të reshme, të pavërteta. Dhe, qëfar mund të ndonë nëse, kjo është prognoza ime, mund të kem gabim, por edhe këto akt akuza të kandidatëve të cilet për shumë kryetari për i largon nga PDK-ja, nëse nuk e kanë epilogën e pritur, pra të përfunden me akt gjykim të plotfuqishëm për krimet e supozuara, korupcion, kriminalitet, ndikim në çështjen e zgjidhje kadrovike ashtu me radhë, atëherë nëse dalin gjithë ato pastër, çka pas ka bëu atë kadroveçeri? Edhe çka ka qenë misioni i pastrimit të kuadrëve? A është ideja që t'i largon njerëzit të cilët ndoshta munden me qenë konkurrentë e tij? Ndoshta partia kishte më fituar dhe më tepër, unë nuk po di, nuk mund të supozoj se çfarë epilogu do të ketë, por ti mund të shme më artetu se sa akt akuza e kanë pas epilogun për fundimtar të sukseshëm. E di që do më thënë është, do më thënë, përqindja shumë e vogël. Shumë e drejtë. Do më thënë, jenë ngrit qindra akt akuza të cilat kanë përfundu me akt gjykim të liriusi. Do më thënë, atërë, kuptimi është që nuk është vetëm partia, partia është një segment që ka ndërtu një situatë përgjithshme politike e cila është e papranueshme. Prandaj, nëse motivi ka qenë të bësh kryeministër dhe nuk e pa sukses, dhe ke bënë kryeministër të cilin mendon se nuk ka sukses, dhe përshkon prapë në zgjedhje, nuk përjashtot mocioni për shumë për rëzimin e kësaj qeverie. A është ideja që të bënë na qeverisje sa herë që të ka nevojë një epsh autoritar, apo ta demokratizojmë shoqërinë? Qeverisja duhet të ketë një kuptim për realizimin e nevojave tua, kërkesave tua, intereseve tua. Politika është servis për mi pësu këto kërkesa. Nëse ne, dhe se ti pësujmë këto kërkesa, nga jo qeveri, në këtë qeveri, po largohemi, ne patë një temë tu për Exodusin. Pra, njëzit nuk përshuen perspektivë tu, po konsiderojnë se vendi u bëjë pa shpresë. Ku që ka bëjë pa shpresë? Ti unë se kemi bëjë, asë Hoxha, asë avokatja, e kanë bëjë pikrishta. Pra ndaj është momenti duhur, më së të mi vënuar, që të ndrohet e ADN-a që përmenda rasisht për Shqiprinë, po pajtohë plësisht me ti që ka nevojë të ndryshonë të ne, për arsye se ne duhet të kemi pas 20 e më shumë viteve një rotacion të politikë bërjes. Pra, duhet këta njerëz të zënë vendin e vetë të merituar në historinë, do shta dikush tjetër e diku tjetër me pas, por realisht duhet të kryonë potencialet të reja se ky binom autoritar me bashkë jetes të poltronëve të cjetë e mështesin këte, është penges për zhvillimin e përgjithshëm të shoqërisë. Dhe është momenti i fundit që fillon e rotacion, na nuk kemi bërë rotacion të politikë bërjes, këta duhet gradualisht më largu, e pa të thonë njëherë për përsëri se njeri vetëmi politikan i nivellit lartë që ka dhënë këshillë dashamirë se ka qenë Rubini që pa të thonë para 6-7 viteve tyne, shkoni sa keni respektin e popullit e mos e vazhdoni pa fas respekt. Po, vetëm shumë shkurt? Po, shkurt, po shumë rëndësi, se e kape një temë shumë matë mirën që mund të ekzistoj. E përmeni Beluli, edhe parim themelor i ligjit penal të Kosovës është që quhet parimi i prezumimit pafajësisë. Kjo është e mbrojtur edhe me konventat ndërkombëtare, konventat për mbrojtjen e lirive dhe drejtave të njerëzit. Kanë shku shumë akt akuza ndaj personave që janë sot në politikë, por nuk është bërë e madhe. Te çështja Besim Beqajt dhe Agim Çekut, mund të them që u bë e madhe nga se prokurori i cili i ngriti këto akt akuza, ai tash shkoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës jeton, edhe u bë shumë e madhe ajo. Mandej unë me sa jam dieni e kam dëgju Kostnerin, apo paraorcin e tij, i cili e ka përmend si është e mundur
të jenë në pozitë personat të cilat kanë akt akuz, edhe pse nga aspekti ligjor është cenimi të drejtave dhe lirive të njeriut, sepse prezumimi pafajësisë është çdo person është i pafajshëm derisa akt gjykimi të merr formën e prerë. Ngritja e akt akuzës është vetëm një veprim që e bën prokurori shtetit. Prandaj, sepse gjykata është pushtetit gjyqësor është pushtet mbi dy pushtete tjera, edhe në këtë kuptim unë konsideroj se u bë një cenim ndaj zokut të Çekaj edhe Besim Beçaj nga Kadri Vesili, po folim parem, çka nëse nesër ata dalin me akt gjykim në formës të frikë që janë të pafajshëm, atë do të lindë pyetja kush do të paditet, cili është cenimi i tyre materiale të tjera etj. Pavarësisht që ka pas edhe vretje edhe prej bashkisë ndërkombëtare pastroni këtu, nga se bashkësia ndërkombëtare kur e ka interesin që të veprojë dhe të tregojë ndikimin e vet në Kosovë, shpeshherë nuk e merr në konsiderim se edhe na jena para ligjit këtu që veprohen çdo shtet. Domethënë është prezumimi i pavajësisë edhe pikërisht besoj se këtu është bërë një diskriminim. Po, hoç për fund një vlerësim nga aspekti fetar rreth para folsëve që diskutuam. Për çështjen e votimit të hapur. Unë konsideroj që votimi i hapur është një parim që duhet respektohet, votimi i fshehtë në falni, sepse nëse vendoset të votohet haptazi, deshtëm apo nuk deshtëm, lindit ato kundërshtimet ose cenimet të drejtave tjerë vendoshta më shumë se sa në votimet e fshehta. Andaj, në votimi i fshehtë praktikohet gjithkon, por edhe në baza fetare është me prioritet, sepse nuk cenon të drejtë, është i preferuar dhe nuk cenon të drejtën e tjerë. Dihet që çështjet legjislative ose çështjet e amandamenteve dhe të tjera që vendosen me vota të hapura në kryesitë e punës, në partitë politike, në bashkësitë, gjitha ato bëhen me vota të hapura, sepse ato janë të interesave të përgjithshme. Kurse sa i përket interesave personale, ose të kandidatëve të veçantë, ose të kryetarëve, ose të personelit politik, ose udhëhes, është më mirë të votohet me vota të fshehta. Mirë, unë ju falenderoj që u pata në studio, do të shihemi përsëri. Mirëqoftë. Ishte jona, edhe pse tema ishte e mirë, mund të flisë që ndaj në orët e vona. Po, po, atjetër për minutat janë të rezervum pikërisht për këta. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ndoqët mendimet dhe analizat e panelistëve të mirë rreth temave për pasojat e mundshme të zgjedhjeve të 30 qershorit në Shqipëri dhe pasojat e zgjedhjeve të kryetarëve partijak pa kundërkandidat. Ne do të shihemi përsëri të premten tjetër nga ora 21:00. Mirëmbëjtje.